Në mjediset e Institutit Albanologjik të Prishtinës u promovua numri 16 i revistës Univers, botimi Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Drejtori këtij instituti, Dr. Ramiz Zekaj, shpjegoi se revista është një përpjekje vazhdueshme për të sjellë mendimin më të vyer të shkencës dhe kulturës shqiptare. Ai theksoi se çështjet e besimit duhet të jenë në fokusin kryesor të hapësirës mbarshqiptare. Revista Univers mori një iniciativë që jo vetëm të presë çfarë mund vjen nga studiuesit edhe nga akademikët e fushave që mund kishin interes të botonin të kjo revistë, por që neve në format më të mirat mundshme t'i gjejmë këto penda ose t'i gjejmë këto kuadro që mund kontribonin dhe neve shifshim si redaksi të arsyeshme që të kontribonin në revistën tonë, dhe koma shkohet krijojmë një lidhje të vazhdueshme me një numër të mirë të studiuesve në gjithë territorin shqiptar, por edhe më gjerë. Ndonjëherë neve shqiptarët po i shohim gjonat me element folklori pak teprum. Çështje që lidhen me besimin dhe me kulturën fetare, ndonjëherë kemi mendu që t'i lëmë si çështje dorës dytë ose t'i kalojmë çështje që duhet merren me to vetëm ndoshta teologët ose duhet merren instanca të caktuara që lidhen me kishën ose me xhamin. Çështja e besimit duhet të jetë prioritare jo vetëm për institutet pamvarëna siç është instituti jon ose bashkitë islame që lë të kanë një rol po themi shpirtëror, po që edhe ju ka besuar nga populli për të marrë me këtë çështje, por mendoj që duhet të jetë tani pjesë e strukturave të shtetit shqiptar, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, të institucioneve akademike dhe të instituteve që lidhen me këto institucione, nga se është një çështje që deshtem ose nuk deshtem, është pjesë e jona dhe ne duhet ta integrojmë ato në formën më të mirë dhe në mënyrat më të mira. Sigurisht që akademik, dietar, shkencëtar duhet të jenë pararoj, duhet të jenë ata që do të hedhin në hapat e parë dhe pastaj sigurisht të tjerë do shkojnë mbrapa tyre. Kryeredaktori i revistës Univers, profesor doktor Ramazan Bogdani, vuri në dukje se Kosova përbën vendin e parë të promovimit të kësaj reviste. Ai garantoi se ky organ do të shtrihet në gjithë hapsirën shqiptare, të diasporës dhe të evropiane. Ne kemi kënaqësinë që porurimin e parë në trojet jashtë në Shqipëri që ta bëjmë këtu pikërisht në Kosovë dhe kemi menduar prej kohësh dhe kjo neve na nderon, sepse në rast parë njerëzit bashkëpunëtorët tanë më të afërt në fushat e shkencës, kulturës, artit, arsimit, religjiozitetit janë pikërisht këtu në Kosovë. E më tej pastaj kemi idenë në të ardhme të vijojmë edhe tek shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malit të Zi, pse jo tek Albreshët, pse jo edhe në diasporë. Dimensionet e kësaj reviste radhiten ndër më seriozet si botime në Shqipëri, duke shpresuar që së shpejti kjo do të radhitet edhe në kuadrin e revistave shkencore në Francë, të cilat miratojnë edhe titujt dhe gradat shkencore në vendet ku ata marrin. Antari redaksisë së revistës Univers, profesor doktor Musa Kraja, bëri të ditur kontributin që i jep ky medium në drejtim të mbajtjes gjallë të kulturës shqiptare, veçanërisht tek shqiptarët e diasporës. Janë tërhequr bashkëpunëtor nga më të kualifikuarit nga hapësira shqiptare. Atje kanë shkruar, kanë sjellë punimet e tyre personalitete nga Kosova, për shembull akademiku Jashaj Zhepagic. Atje janë tërhequr edhe personalitete tjera, edhe tuaj. Për shembull Basil Shader, një nga punëtorët më të mëdhej për arsimin dhe shkollën shqipe në diasporë, veçanërisht në Zvicër, edhe në Austri e tjerë. Ne kemi trajtuar dhe problemet të arsimit shqip në diasporë. Në organin e revistës kemi pas një shkrim të rëndësishëm e do të kemi përsëri. Pse? Sepse ato punojnë me vetmohim, disa dhe me shumë sakrifica për të ruajtur gjuhën shqipe. Kur themi gjuhën, kuptohet kolonën vertebrale të identitetit, ku pa përjashtim hynë dhe besimi
me peshën e vetë rëndësishme. Akademiku dhe njëherë orientalisti i njohur Fethi Mehdiu kërkoi që vizioni i revistës Univers të forcoj komunikimin kulturor midis shqiptarve për të mos përsëritur gabimet e së kaluarës. Ky Universi është një organ i cili i jep fushë dhe i jep hapësirë edhe këta trajtohen. Në çoftë deri në vitin 1990 nuk ka pas mundësi të trajtohen hapësira shqiptare mbas 90-s, ma nuk i falet të bëja se gabimesh, kurse hapësira e Kosovës pas vitit 1999 nuk i falet më të bëja se gabimesh. Edhe gjithve në takon të shofim, të vejmë gishtin të kokat, mendojmë periudhën deri në vitin 90 ose deri në vitin 99, pengesat ku kanë qenë, tash kënde nuk ekzistojnë më ata pengesa. Letjet Universi, letjet Instituti i Mendimit të Qytetit Islam Bardhëse, në të qoftë se institucionet tjera kanë shti veshët në lesh, edhe punojnë vetëm për vete, punojnë vetëm për qarqet e veta aty, punojnë vetëm për kufit që i ka vënë politika e shekullit 19, edhe e ka vazhdu shekullit 20, në shekullin 21 nuk mendoj se i falet asaj politike të vazhdoj atë punë. Drejtori Institutit Albanologjik të Prishtinës, Hysen Matoshi, u shpreh se prirja për bashkët e shqiptarve është drejt vlerave kombëtare dhe jo tjetërsimit të tyre. Një kontribut të tillë sipas tij, po e jep edhe revista Univers. Ne jemi të prirë që vlerat tona kombëtare të trajtojmë si gjithëpërfshirëse dhe të mos bëjmë asnjë lloj dallimi. Përsa e përket ato janë vlerat tona kombëtare. Ne nuk kemi vlerat tepruara, nuk kemi vlerat cilat mund t'i anashkalojmë. Mjaft janë anashkaluar, mendoj që është koha të kthehemi nga këto vlera. Në përfundim të promovimit të revistës Univers, kryeredaktori i saj Ramazan Bogdani i dhuroi Institutit Albanologjik të Prishtinës një kopje në DVD të studimit etnografik mbi zonën e Hasit në Shqipëri.